Përshëndetje mirësirë së bashku, vim në transmetimin e drejtë për drejtë në Report Televizion me hapësirën e fleshit informativ të orës 10 ndaj së pari ngjarjet kryesore. 8 mars është dita ndërkombëtare e gruas e themeluar që prej vitit 1921 që na fton të reflektojmë për rolin e femrës në shoqëri. Kjo ditë shërben jo vetëm për bashkimin e grave pa dallim, por edhe për të kujtuar përpjekjet për barazi për disa dekada. Dosja e shpërthimit në magazinën e deputetit Partisë Socialiste Bujor Çela në Lushnjë do të kalojë në SPAK. Prokuria ka dyshime se deputeti Çela ka kryer 3 vepra penale, pezullohen kreu i MT-s në Lushnjë dhe 4 inspektorë të tjerë. Deputetët në Malin e Ziu përfshinë në përplasje fizike gjatë seancës së djeshme. Mes kësaj situate, kaos i shmiratuar dhe marrëveshja me qeverinë shqiptare për ndërtimin e urës së bunës që shkurton distancën mes Ulqinit dhe Shkodrës. Ekipet e mëdha kanë fituar me goleat dhe kanë prenotuar çerek finalet e Europa League. Milani mundi 4-2 Slavia në Pragës, Roma 4-0 Brighton, ndërsa fitoi edhe Liverpooli. Në ligën e konferencës, ndeshja kryesore Ajax-Aston Villa është mbyllur pa gol.